Jemi rikthyer sërish në studio, do vjen flasim për situatën në Kosovë, takimin e sotshëm lidhur me asociacionin dhe planin franko-gjerman. Këtë herë kam kënaqësinë të kem pas shumë kohësh sërish në studio Artan Muaxhirin, analist dhe gazetar në Kosovë. Artan, kënaqësi të kem sërish në emision. Kënaqësi është e imja, thimi faleminderit për mundësinë shumë. Atë Artan, më dyshim dalim pak te çfarë ndodhi sot. Nuk e di si gazetar, si e pe gjithë këtë çfarë ndodhi sot nga ambasadat amerikane dhe qasjen e gjithë faktorëve që ishin pranishëm në atë takim. Në fakt, ajo që ndodhi sot në ambasadën amerikane është dashur që të ndodhë në qeverinë e Kosovës, në apo në parlament, në presidencë, në ndonjë institucion, sepse bëhet fjalë për një temë e cila është jetike për Kosovën dhe nuk është në rregull që të ketë një lloj paralelizmi nga ambasada amerikane në raport me qeverinë e Kosovës. Pra, çështja e asociacionit është shtyllë e dialogut, ndërsa dialogu është pjesë substanciale e marrëveshjes finale. Marrëveshja finale ofron një kapitull të ri historik në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, kështu që është dashur që pra është një zinxhir, një domino efekt ku në atë mozaikun e madh secila pjesë e ka rëndësinë vet. Gjithsesi edhe asociacioni është një pjesë shumë e rëndësishme e këtij mozaiku dhe unë mendoj që ajo që ndodhi sot nuk është mirë, por është si një domosdoshmëri. Pra, duket se të gjitha përpjekjet e bisedimeve në katër sy prapa kamerave kanë dështuar dhe tani ky është një lloj presioni publik që po i bëhet kryeministit Kurti, presidentes Osmani, leadershipit në përgjithësi që ta ndryshojë qasjen ndaj asociacionit. Në fakt, me që të përmendë që ndryshimin e qasjes, Ardan, duhet ndalem pak tek ajo, cilën kemi diskutuar disa herë me shumë ekspert dhe analistë në Kosovë, ndryshimin e qasjes Albin Kurtit, i cili deri 3-4 javë më parë artikulon dhe mos më pyesni për çështje që e dini përgjigjen. Tashmë Albin Kurti është detyruar, dhe kjo është gjë e mirë ndonjëherë, nga ndërkombëtarët që ta pranojë asociacionin, ekzistencën e këtij asociacioni, edhe pse nuk është firmosur prej tij, dhe të nisë zbatimin. Por kjo nuk është hera e parë që Albin Kurti ndryshon qasjen. Ktu dua dal. Po, kryeministri Kurti ka qenë, i ka pas disa deklarata të çuditshme, sepse pas takimit me zotin Lajçak para 2-3 ditëve, zoti Lajçak doli para gazetarëve dhe tha që kryeministri Kurti është pajtuar që të respektohen të gjitha marrëveshjet e drejtashme, që ne kuptonte se edhe asociacioni, pra, sepse edhe asociacioni është njëra ndër ato marrëveshje. Të nesër me ndoli kryeministri Kurti dhe tha që nuk e kupton pse asociacioni është kaq i spikatur, kaq i veçuar, sepse për të gjitha 33 marrëveshjet janë në rrafshin horizontal, pra janë të peshës njëjtë. Unë mendoj që kryeministri Kurti nuk ka shumë hapësirë për manovrim, tashmë sepse presionet janë të vazhdueshme, presionet janë shumë të mëdha. Unë dhe për fat keq po e vendosin leadershipin kosovar në një pozicion të kundërt me alatet tanë. Pra, që prej fillim viteve të 90-ta, që më shumë se 30 vjet, asnjëherë nuk ka ndodhur që leadershipi kosovar të jetë në pozicione kaq konfliktuoze me alatet tanë, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, sot dhe dje është një valë jashtëzakonshme e përfaqësuesve të vetëvendosjes që shkruajnë në rrjetet sociale, pra cilët e vendosin me termat më të tmerrshëm asociacionin, e përmendin, por kjo e ka një gjë shumë negative, sepse nëse asociacionit qenë ka kaq i tmerrshëm, atëherë si është e mundshme që alatet tonë, të cilët na ndihmuan të kërkojnë me kaq këmbgulje, krijojmë shtetin, të kërkojnë me kaq këmbgulje themelimin e tij, pra nuk ka shumë logjik kështu normale, por ka një logjik populiste, sepse kryeministri Kurti është peng i qasjeve të ti opozitare, pasi kur ishte në opozit e demonizon të asociacionin. Zajednicën. Zajednicën, sakt, bravo. Edhe thoshte, është, pra është ndarje Kosovës, është gjëtë meshme, nuk do t'a lejojmë, kështu kishte protesta, edhe pse unë jem i bindur se e ka ditur sakt se nuk është ashtu, sepse çështja kryesore në marrëveshjen për asociacionin është fakti se statuti do të legjitimohet nga gjykata kushtetuese. Pra, asgjë
por asociacionin nuk do të bëhet jashtë atë gjykatës kushtetuese, dhe kjo është gjëja më e mrekullueshme që ka mundur të ndodhë. Pra, ideja është që e gjithë kjo propagandë është krejtësisht e pabazuar kur dihet se asociacioni çdo hap, çdo hallk niveli, çdo çështje për funksionimin e tij do të legjitimohet nga gjykata kushtetuese dhe rrjedhimisht gjykata kushtetuese nuk do të lejojë asgjë që do të jetë në kundërshtim me sistemin shtetëror të Kosovës. Ardan, duhet dalë pa gjykata kushtetuese për të shpjeguar sa më thjesht për gjithë televizionistët. Çfarë ka vendosur gjykata kushtetuese për asociacionin disa vite më parë? Pra çfarë ka ndaluar, cilat janë kornizat e asaj atij vendimi? Nëse mund ta themi shumë shkurt dhe shumë thjesht. Të falenderoj shumë për këtë mundësi, pra, çështja sepse po manipulohet shumë. Po abuzohet shumë me gjykatën kushtetuese. Ta seriozoj njëherë mirë. E vërtetë, është në websajtin e saj, pra secili mund ta lexojë, është në tri gjuhë dhe është vendim i qartë edhe i sakt. Pra thuhet në mënyrë decisive, gjykata kushtetuese thot, asociacioni duhet të themelohet, por disa nga parimet e prezentuara nuk janë me përputhje të plotë me kushtetutën. Prandaj duhet që të ndryshohen. Edhe pastaj aty ofrohen nenet cilat janë pra parime cilat janë në kundërshtim dhe thot me këto parime nuk mund të themelohet, por duhet të themelohet. Pra është shkruar e zeza mbi të bardh, duhet të themelohet. Dhe për fat keq edhe presidenti Osmani, edhe kryeministri Kurti, edhe gjithë përfaqësuesit qeveritar, po edhe përkrahasit e vendosjes, pra thonë vazhdimisht që gjykata kushtetuese ka hedhur poshtë asociacionin. Nuk është e vërtetë. Pra kjo mund të shihet nga çdo kusht nëse me një klikim hyn në veçfaqen e gjykatës kushtetuese dhe e lexon vendimin. Gjykata kushtetuese nuk ka thënë që asociacioni është i jashtëligjshëm apo nuk duhet të thënë. E ka thënë të kundërtën. Shkruan thot sepse është marrëveshje ndërkombëtare, prandaj si e tillë duhet të zbatohet. Ka marrë Kosova obligime ndërkombëtare dhe duhet që ti respektoj ato. Pra, gjykata kushtetuese në vendim ka thënë, duhet të respektohet, duhet të themelohet asociacioni, por me këto pika, jo. Që do të thotë, duhen që të ndryshohen ato pika. Cilat janë ato pika? Po, janë shumë pika, por ideja është që parimi është jashtëzakonisht i shëndosh. Pra, kjo është siguria më e madhe. Kjo është ajo siguresa, pra që i siguron të gjitha ata që u jep pra përkrahje apo që është gjëja më e mirë që ka ndodhur. Unë jam çuditur që Serbia e ka pranuar, sepse në këtë mënyrë e ka pranuar dhe shtetin e Kosovës në një mënyrë, pasi vetëm shtetet kanë gjykata kushtetuese, dhe ideja kryesore është që me këtë pikë, pra nuk do të lejohet asnjë veprim antishtetëror, antikosovar, pasi gjykata kushtetuese do të jetë garancia fundamentale e përputhjes së asociacionit me sistemin shtetëror në Kosovë. Në momentin, nëse ka vullnet, sepse shiko, thimi, ata mund shkruajnë çdo gjë, ata mund ta bëjnë një statut ku do të thonë që Serbia të kthehet në Kosova të kthehet në Serbi. Pra nuk ka, ata mund ta shkruajnë këtë, por në momentin që vjen për validim në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese do të thotë kjo nuk është në rregull dhe nuk mund të bëhet, dhe Serbia ka pranuar këtë formulim dhe këtë çësje. Pra, unë mendoj që ka shumë propagandë, ka shumë mjegullim, mistifikim, sepse për qëllime populiste, natyrisht unë nuk e kuptoj vetëm një gjë, si erdhi puna që Kosova të vendoset në këto pozicione diametralisht të kundërta me alatet kryesorë, sepse pa ta nuk do të kishte asë qlirim, asë shtetë të Kosovës. Dhe kur përmend vendosjen kundër partnerëve ndërkombëtar, kam përshtypjen që nuk i referohesh vetëm kësaj ngjarje. Kemi edhe Targat, kemi edhe shumë ngjarje të tjera që Albin Kurti ka qenë kundër asaj çfarë kanë thënë ndërkombëtarët. E vërtet. Mirë po, në disa momente ka ditur edhe që të ndryshoj do thot pas presioneve të mëdha, ta zënë për Targa që i përmendit, po ati presione shumë të mëdha dhe në fund refuzi, pra ishte gati-gati në prak të luftës Kosova, sepse
kryeministri Kurti tha se do ta dërgoj policinë, forcat speciale atje që ta implementojë ato gjovat e famshme, por kishte telefonata shumë tashme nga departamenti i shtetit dhe në fund e pranoi pra atë ndryshim. Por si duket me asociacion, kjo nuk në ndodhë dhe është shumë zhgënjyse, pasi unë mendoj se me këtë qasje do të dëshmohet pra që do të ketë vetëm humbje kohë, do të ketë blokada, do të ketë një lloj ftohje të raporteve mes Kosovës edhe Serbisë dhe mes Kosovës dhe Aladve, pra Aladve tanë në raport me dialogun me Serbinë, sepse po thonë shpesh edhe për krasjet e Kurti po thonë pse nuk po bëni presion ndaj Serbisë. Ne nuk kemi çka të bëjmë presion Serbisë, sepse Serbia nuk po i bën presion Kosovës. Është Amerika dhe BE-ja që po i bën presion Kosovës. Pastaj dialogun duhet ta ketë Kosova me këto dy entitete që janë superfuqi. Por një lajm që ishte nga Euronews sot, pra ishte që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndikuar në Këshillin e Evropës që të mos pranohet aplikimi i Kosovës për antarësim. Pra kjo mund tjetë një lloj sankcioni, një lloj ndaj qeverisë së Kosovës, sepse tash është periudha më e përshtatshme e Kosovës për të pranuar në Këshillin e Evropës, pasi Rusia nuk është më atë dhe i gjithë ndikimi i saj jashtëzakonshëm që ka qenë deri më tani nuk është as prezent siç ka qenë, dhe për këtë arsye kushtet janë më të mira, por duket se pra ka indikacione që mund të jetë ajo shkopi me karrotën, është një lloj shkopi kjo që po i pengon, po e dëmton pra Kosovën në nivelin ndërkombëtar. Por të mos harrojmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja me siguri se do të kenë edhe sanksione të mëdha ndaj Kosovës, sepse nuk është e vërtet që po tentohet dëmtimi i Kosovës, pra me anë të asociacionit, pasi po e përsëris, nuk mund të dëmtohet Kosova nëse asociacioni krijohet mbi kushtetutën e Kosovës. Pra edhe sot në takimin në ambasadën amerikane, 1 milion herë përsërit fakti që askujt nuk i intereson, pra askujt përveç Serbisë, natyrisht, por ajo nuk përfshihet në këto llogari, as kujt, as Kosovës, as Aladëve tan, nuk i konvenon që të krijohet një Republikë Serbe e dytë, sepse nuk ka as para kushte. Të mos harrojmë, është aspekti demografik që është shumë i rëndësishëm. Në Bosnjë 50% janë bosniak musliman, 30% janë serb, ndërsa vetëm 15% janë kroat. Pra dallimi është 50 me 30, nuk është si në Kosovë që është 95 me 3%. Pra nuk mundet as demografikisht të themelohet një republik serbe në Kosovë. Gjithashtu as alatet tanë pra nuk do të dëmtonin projektin e Kosovës, sepse shteti i Kosovës është projekti përbashkët i popullit Kosovës dhe i alatëve tanë. Bombardimet e NATO-s, pastaj gjitha i lobim që është bërë për të njohur shtetin e Kosovës në vitin 2008, 2009, 2010, dhe ideja është që pra kjo është një historie suksesit për Perëndimin, ku ka logjik që thuhet që Perëndimi po dëshiron ta shkatërroj projektin e vet për cilin është aq krenar, dhe tani ta krijoj një komplikim aq të madh që t'i pengoj edhe agjentat e veta në këtë rajon, sepse nëse krijohet në Bosnjë nuk mund të realizohen agjentat për shkak të Dodikut, për shkak të Republikës Serbe. Njëta si është e mundshme që vet ta krijojnë një problem kaq të madh, pra nuk ka asnjë logjikë, por duket se populizmi nuk është aq i përputhshëm me logjikën e shëndosh, edhe pse e ka një logjikë të vetën. Ardan, duhet ndalemi që përmendim populizmin dhe gjithë sjelljen e aktivistëve vendosjes. Sot ka pasur një protestë në Prishtinë lidhur kundra asociacionit. Tani e shoh që buzëqesh, por fal, çfarë ishte kjo protestë? Jo, kjo ishte një protestë kështu simpatike, ishte një 10-20 vjet vetë, po është një eksponent televizive vendosi zoti Rama Baja, i cili është kështu shumë simpatik edhe për stilin e të folunit edhe për gjithë qasjen e ti, dhe a ju bëri ftes pra të gjithë atyre që janë kunder asociacionit që të dalin, por ishte edhe asë moti nuk ishte nanën e tyre, por ishte në disa njerëz në mosh, pra ishte simpatike një pankart ku me katër reshte ishte një 20 gabime drejtshkimore, dhe ai personi as vetë nuk e dinte se për çka realisht kushte kishte
krijuar atë, por e përfaqësuesit e vendosjes i kanë këto protestat, i kanë kështu për çefi, edhe sepse janë rebel antisistem, kështu të në të moment janë vetë sistemi, ky është problemi. E vërtet, por tani janë edhe brenda kundër sistemit, ndoshta është pak paradoksale, por me gjithë ato protestat janë pjesë e ADN-s së tyre. Ardan, do të ndalim pak tek me që përmendëm partitë politike për vendosjen. Nuk e si ka qenë qasja PDK-s, LDK-s, AK-s, AKR-s, gjithë partive tjera lidhur me këtë trujez, me asociacionin, më pas ndalim edhe tek planin franko-gjerman për asociacionin. Cila ka qenë deklarime publike? Besoj PDK-ja padyshim se është firmosur prej drejtuesit të saj. Por LDK-ja dhe partitë tjera, çfarë qasje kanë pasur? Po në fakt PDK-ja dhe LDK-ja e kanë problem sepse ato një pjesë e madhe e fajit e barës, pjesa kryesore në fakt, u takon atyre sepse e kanë nënshkruar asociacionin pa, pra ato drafte 2013 dhe 2015, pa kërkuar asgjë për Kosovën. Pra e kanë, vetëm e kanë nënshkruar asociacionin dhe janë kthyer në Prishtinë. Dhe pra sigur të ishte një gjë shumë e thjeshtë, sepse sikur të kishin kërkuar në atë kohë ta zëm liberalizim të vizave apo ndonjë gjë tjetër, asociacioni tash do të ishte harruar, por pra është pjesa kryesore e fajit u takon atyre që nuk kanë ditur që të përfitojnë nga ky asociacion, dhe tani problemi është bërë shumë i madh, veçanërisht pas ardhjes në pushtet të kryeministit Kurti, pra me atë shumicë prej 50.2%, dhe tani konteksti ka ndryshuar krejtësisht. Sot ishin përfaqësuesit e PDK-s dhe LDK-s dhe partive tjera, pra ishte, por ato patën kështu deklarata për shtyp, ku thanë se ta zëm PDK-ja kishte një deklaratë cinike, ku tha se e përkrajmë qeverinë që ta arri një marrëveshje finale me njohjen në qendër. Pra, kjo njohja në qendër, kjo është fjali e Lëvizjeve Vendosje, kjo është e kryeministit Kurti, por ata janë vetëdijshëm se kjo nuk mund të ndodhë, pra nuk mund të ketë njohje klasike, tipike, thjesht nga ana e shtetit Serbisë për shtetin e Kosovës, për shkak gjitha rrethonave që i dim. Por në fakt janë të heshtur, LDK-ja është e heshtur, nuk po flasin shumë, sepse e din që faji është i tyre, pra një pjesa kryesore e fajit është e tyre, që nuk kanë pas një qasje më realiste ndaj asociacionit dhe nuk kanë kërkuar benefite nga evropianët dhe amerikanët për nënshkrimet e bëra në vitet 2013 dhe 2015. Kështu që janë në një pozitë kështu defetiste dhe vetëm janë, mirë po ata po i gëzojnë këtij konflikti të kryeministrit Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse e dinë që qytetarët kosovarë i konsiderojnë si më pro-amerikanët në botë në gjitha sondazhet, dhe duket se pra ekziston shpresa tek opozita se kjo do ta penalizojë kryeministin Kurti nëse eventualisht shkojmë në ndonjë proces të ri zgjedhor. E kuptoj, Ardan, nuk e ndalu tashmë te planin franko-gjerman, nuk e di. Ti ke mundur ta shohësh ai sa është publikuar, palët padyshim kanë qasje ndryshme, Serbia nuk e pranon, Kosova thotë që është një nisje e mirë, një bazë e mirë për dialogun, por realisht a është ky plan franko-gjerman ai që do na çojë në marrëveshjen përfundimtare? Po. Ky plan është një hap shumë i mirë drejt marrëveshjes përfundimtare. Edhe presidenti Vučić para një jave pra në atë konferencën e famshme tha që nuk ka rrugdalje tjetër për Serbinë vetëm që ta pranoj, sepse do të sankcionohemi, të pra mund të na ndalet liberalizimi i vizave, mund të ndalen investimet e kështu me radhë, pra ishte me atë stilin e ti dramatik të famshëm me zërin nga dalshëm kështu si bënaj ato pamjet pra skenartë atë gjuhën e trupit, edhe ishte ai tha që nuk kemi asnjë mundësi që ta refuzojmë sepse do të penalizohemi shumë. Në planin franko-gjerman pika më e rëndësishme është pika e dytë, pra ku palët obligohen që ta respektojnë sovranitetin territorial dhe autoritetin institucional të njëra tjetrës, që me fjalë tjera nënkupton njohje, pra është
njohje de facto, edhe pse nuk është njohje de jure. Pra kjo është një lloj njohje, ajo njohja famshme indirekte, e cila edhe pritet, edhe përmenden shpesh edhe dy Gjermanit, pra ku Serbia mund thotë ne nuk e njohim shtetin e Kosovës, por e njohim ekzistencën e shtetit të Kosovës. Pra ne nuk e njohim drejt për drejt, por e pranojmë që ekziston ky shtet dhe mund të jetë subjekt i marrëdhënieve ndërkombëtare. Edhe kjo është pra ky realisht ky mund të jetë maksimumi, sepse unë nuk pres që ndonjë lider serb do të hyjë në histori të Serbisë tradhtar i kombit dhe ta nënshkruajë një njohje për Kosovën që konsiderohet pra djepi i Serbisë kështu me radhë në ato pra mitologji, mitomanitë e famshme serbe, folk në këtë kulturën, edhe nuk e besoj se kjo mund të ndodhë. Prandaj është në rregull, mbase edhe për sepse për ne më të rëndësishme janë njohjet nga 5 vendet mosnjohëse të BE-s dhe antarësimi në institucione të tjera, pra në UNESCO, në Interpol, në Këshillin e Evropës dhe në mënyrë që pastaj gradualisht të shkohet edhe drejt Kombeve të Bashkuara. E dim që aty Rusia ka veton, por me ndonjë ndryshim të konstelacionit, ndoshta edhe aty mund të ketë ndonjë ndryshim. Por kryesore është edhe një ndër premtimet që janë bërë kryeministit Kurti nga emisarët, nëse e pranon asociacionin, ka qenë që do të fillojnë presionet e mëdha ndaj 5 vendeve mosnjohëse të BE-s. Do thot 2 ose 3 përmenden si të gatshme. Greqia, të gjithë e dim që Greqia është, por Spanja, pra të unë ose nga biset që kam pasur, Spanja nuk ka asnjë shansa të njohë Kosovën, apo Rumania. Pra ka janë njësa shtete që nuk e njohën dot. As Shqipro nuk mund të njohën dot. Pavarësisht presionin që mund t'i bëhet. Po, është thënë që ta zëmë Greqia, Shqipro dhe Slovakia janë shumë të gatshme, apo ekziston mundësia shumë më madhe se sa dy vende tjera, por problemi kryesor është Spanja, sepse është edhe fuqi e madhe brenda BE-s, por ideja kryesor është që nëse merret një indikacion nga Serbia, atëherë do të zbehen edhe argumentet e këtyre vendeve mosnjohëse. Pra nëse Serbia fillon dhe relakson pak qasjen ndaj pavarësisë së Kosovës, atëherë as këto nuk do të kenë argumente, sepse të gjitha argumentet e vendeve mosnjohëse bazohen në Serbin, pra thonë Serbia nuk e nje, ne e kemi alat e Serbin, naturisht i kanë dhe problemet e veta që janë të ngjeshme, por jo dhe të njëjta. Të mos harrojmë, kur Kosova aplikonte në FIFA, në UEFA, në Komitet Olimpik, vazhdimisht i thonin nuk mund t'jeni pjesë se nuk jeni pjesë e Kombeve të Bashkuara, sepse shkruan që vetëm vendet që janë pjesë e Kombeve të Bashkuara mund t'jenë antare të këtyre institucionet. Por erdhe një moment kur e mbyllën një sy, e mbyllën një vesh dhe gjetën një formulim juridik dhe Kosovë bë edhe antare e Komitetit Olimpik me shumë sukses, edhe antare e FIFA-s e UEFA-s tani marrin pjesë. Pra kur ka vullnet nga vendimarrësit, mbyllet një sy, mbyllet një vesh dhe ndryshohet edhe kontekst, gjendet ndonjë hapësirë gri mbrenda atyre rregullave strikte dhe shkohet përpara. Pra okay, me të logjikë edhe Rusia, nëse Serbia tërhiqet dhe Rusia do ta njohë apo jo? Apo është tjetër histori më pas? Po, nëse ju kujtohen disa deklaratat të presidentit Putin, kur ishte fillimi luftës në Ukrainë, pra ai edhe për çështjen e Krimes e merrte shembull Kosovën, por ishte në të mirë të Kosovës, sepse thoshte që kanë të drejtë për vetëvendosje, ashtu siç pati të drejt Kosova, pra edhe qytetarët me atë referendumin e famshëm, pseudo-referendumin që u mbajt në Krime, pra thoshte, Putini ka thënë në mënyrë decidive, nëse Kosova ka të drejt që të ndahet nga Serbia, pse nuk ka drejt Krimea nga Ukraina. Dhe me këtë logik, pra nëse ndryshojnë edhe konstelacionet, raportet, Rusia mund të mos votoj pro, mund të abstenoj, ashtu si kur Kina, dhe në base edhe kjo mund të mjaftoj, por nuk do tjetë kunder ashtu si që është tani, sepse kontekstet ndërkombëtare ndryshojnë, rrethanat, interesat, në një moment të caktuar mund tjetë ndonjë marveshje për ndonjë përfitim të Rusisë dhe Kinës në ndonjë aspekt tjetër, dhe mund tjetë, pra në momentin kur ka ndryshime të rëndësishme,
Por të gjitha këto, çdo gjë mund ndodh, por të gjitha këto ndryshime mund duhet jenë të strukturuara. Për këtë arsye më duket shumë e çuditshme që po humbet ky rast, ky momentum jetik historik, që të shkohet përpara, sepse të gjitha investimet dhe interesimet ndërkombëtare në Kosovë janë dhe në Ballkan në përgjithësi, në raportin mes Kosovës dhe Serbisë, janë për të arritur marrëveshja. Pra të gjithë po investojnë shumë, po dërgojnë emisar në mënyrë që të arrihet kjo marrëveshje dhe pastaj të fillohet të punohet me figura tjera, me halka tjera të zinxhirit, në mënyrë që në fund të arrihet një lloj normalizimi i rajonit. Dhe kam frikën se nëse ky momentum humbet, atëherë do të duhet shumë kohë derisa të rikthehemi në agendat gjeopolitike, sepse mos harrojmë, nuk kthehemi kur duam ne, por kur duan faktorët vendimarrës. Aktualisht është ky vullnet, është ky investim, çdo javë janë në Prishtinë alatet tonë, po ma kujton pak kohën para gjatë pak ose atisarit, pra kur vinin diplomatë amerikan, ajo shuttle diplomacy e kështu me radhë, dhe në fund ndodhi Vjena dhe ndodhi shteti i Kosovës. Dhe unë mendoj që edhe tani mund të jetë një momentum i tillë, nëse ka pak vullnet, nëse ka pak realizëm, nëse ka pak pragmatizëm, atëherë mund të rikthehet situata për të mirë Kosovës dhe më në fund që të normalizohemi, sepse me këtë gjendje mendoj që është një dëshpërim i madh, është një depresion i madh për të ardhmen, pra nuk shihet ajo drita në fund të tunelit. Dhe është do të jetë jashtëzakonisht gënjyse nëse një gjendje e tillë vazhdon edhe për shumë kohë. Arda Muaxhiri, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha sërish në studio. Shpresoj të kemi më shpesh, patyshim të kemi zhvillime dhe duhet t'i analizojmë. Faleminderit shumë ndonjëherë dhe pasdite dhe mbrëmje të qetë. Faleminderit Thimi Samardxhiu, kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi është edhe Arda Muaxhiri. Okej, shkojmë në një ndërprerje publicitare, ndërkohë presim nga momenti në moment në nisë mbledhja kryesisë në Partinë Demokratike, ku pritet flasi Sali Berisha, publicitet.